Një sër aktivitetesh të larmishme ka organizuar Bashkia e Marës nën kujdesin e veçantë të kryebashkiakut Vangjel Tavo me rastin e sezonit turistik. Dita e parë e këtyre aktiviteteve kulmoi në mbrëmje me një program të larmishëm artistik ku të ftuar ishin grupi i Marës, Arvi Mene, Landi Cenko, këngëtare mirënjohur Maja, si dhe Deviz Gjerahu. Atmosfera ishte elektrizuese, ndërsa u ndoq nga afër nga shumë pushuese turist, vendase të huaj. Toda la pagna del Basami, del Shigrashi, del Librashi. Toda la pagna del Basami, del Shigrashi, del Librashi. Oh, Shakova del Navani. Bregdeti i Marës u kthye në një arenë spektakli ajror, ku Fiona Rushiti dhe Jonathan Islami realizuan një fluturim ekstrem me parashut. Akrobacitë e tyre tërhoqën vëmendjen e pushuesve dhe vizitorëve. Pas muajsh përgatitjesh intensive, dyshi arriti të finalizojë një performancë të rrallë për Shqipërinë, duke kthyer Himarën në një pikë referimi për sporte ekstreme dhe aventurën ajrore. Shfaqja u konceptua posaçërisht për çeljen e sezonit turistik, duke sjellë energji, adrenalin dhe një tjetër dimension promovimi për zonën bregdetare. Është e rrezikshme për të sjellë kaq sigurt nga profesionist, nga unë dhe nga Fiona në këtë rast, por Fiona është ajo që ka dhe të keshën më të madhe të performancës, duke kryer atë spektakël. E vështirë patjetër që po kam njerëz të dur krah vetës, edhe e rrezikshme, po për mua jo. Edhe pjesa tjetër është që sa herë ta bëj, aq herë më shumë do ndjej edhe pak atë ndjesin e frikës, po edhe pjesën e adrenalinës që mua më çmon fare. Me këto performancë ekstreme, Fiona Rushiti bëhet vajza e parë shqiptare që realizon dhe vajza 7 në botë. Ndërkaq aktivitetet artistike, sportive dhe kulturore, pjesë e programit të pasur në Bashkinë e Himarës nën kujdesin e veçantë të kryebashkiakut Vangjel Tavo, kanë vijuar edhe gjatë paradites së kësaj të shtune me një larmi aktivitetesh.